Sejntori i ditës. Më nëntë të këtij muaji festojmë kujtimin e profetit Isaia nga Jerusalemi në shekullin e 8 para Krishtit. Kujtimin e dëshmoj të madhë Kristofori i cili u martirizua në vitin 229-251. Kujtimin e dëshmorve gra, Kaliniki dhe Akilina, të cilat ishin më përpar prostituta dhe më pas besuan të këzoti në përmjet shënë Kristoforit dhe mbaruan jetën e tyre me shumë tortura. Kujtimin e 200 dëshmorve ushtar të cilat besuan të këzoti në dërmjet shënë Kristoforit, kujtimin e dëshmorve Epimaku dhe Gordiani të cilat u martirisua në Romë, kujtimin e ushtrinarit Sion nga Gjorgjia dhe kujtimin e ushtrinarit dhe dëshmurit të Rinikola nga Vunena e Thesalias në Greqi, ku mbaro jetën me sëpat. Me dërmetimet e shenëtorove të tu, o krisht përëndi, më shirona dhe shpëtona, amin. <S michi> Profeti Isaia Profeti Isaia ishte i pari ndër të katër profetet e mëdhej. Libri ti, te për i orë dhe i zjerua në dhjatën e vjetër, i pasur në thelësi kuptimi dhe në formë me bukuri letrare, e dëshmon autorin si të menqur dhe të fushishëm shpirtërisht, po lavdëruar dhe orator me shkëllqim në botror, madje, orator i thelbi të gjërave dhe jo vetëmi shprejës së jashme të tyre. Protestantët pretendojnë pa patur në një bazë se vepra të për e famshme nuk i takon e gjitha i sajës, me gjithë se tradita e lasht hebraike dhe ajo kristiane ja dedikojnë pa diskutim ati. A e rritën nga i familje mbetrore, ose të pak aristokrate dhe u lindë të redhvitit 70 para krishtit. Jetoj në Jerusalem, ku u martua dhe u bë me dy djemë. U thirë në funksionin profetik me anën e një vizionit të papërsëritëshëm e mahnites të Zotit në bifron dhe të altarit qelorë, A i veproj për gati 50 vjetë në fushën fetare, shoqërore, shtetërore, duke pretikuar ose shkruar, duke kërstenuar ose duke këshiluar, duke ngushiluar ose parashikuar në i periud të për kritike, pasi atër pra, Izraeli adhuron të idhujt, ndërsa Sirianët kërstenonin eksistencin e ti. A i luftoj për rikthimin e fesë së pasrë dhe foli për dënimin e bashk adhetarve të ti të larguar nga përëndia, por, dhe për shpëtimin e tyre dhe të botës të në mbretrin e mesis. Për shkroj ashtë qartë lindjen për e virgjereshës, veprën dhe pësimin e krishtit të flijuar si dele dhe shpëtimin tonë, sa që u shquajt, profeti meset të fortë, profeti unë unqilor, apo unë gjilor i pest. Gjithë një është besuar, sa i u prej shpat nga mbreti manasia sepse u bë kritik të ashpër fajeve të ti, ose sepse u konsiderua si blasfemues ndaj mojësiutë në sinaksaret thuet se kur profeti kishte eti, burimi Siloanit nëzori uj me urdhër të përëndisë.